Vetëm gjatë ditës së djeshme në tre aksione të ndara në Tetovë janë ndaluar tre persona, njëri prej tyre i moshës së mitur, për shkak se gjatë kontrollit ndaj tyre është gjetur marijuan. Bëhet fjalë për 28 vjeçarin me inicialet AJ nga Tetova, 25 vjeçarin me inicialet ER po ashtu nga Tetova. Në ndërkohë në orët e mbrëmjes, në rrugën 107 në Tetovë, zyrtarët policor të Tetovës kanë ndaluar një të mitur nga Tetova, për shkak se gjatë kontrollit të kryer ndaj tij është gjetur marijuan. Personat e ndaluar janë dërguar në stacionin policor të Tetovës dhe ndaj tyre do të ngrihet kallëzim përkatës. Dje në orën 14:15 minuta, zyrtarët policor të Tetovës kanë privuar nga liria personat me inicialet SHA 59 vjeçar, MA 46 vjeçar, BS 32 vjeçar nga Pallçishti poshtë mi Tetovës, HS 34 vjeçar dhe GS 70 vjeçar nga Selca e Keqe e Tetovës, të cilët janë denoncuar nga 24 vjeçari me inicialet SN nga Gradeci Gostivarit, se ai dhe nëna e tij 52 vjeçare, rreth orës 11, kanë qenë të sulmuar fizikisht në shtëpi. Pas raportit, të njëjtit gjatë sulmit kanë përdorur edhe sende prej druri, si dhe i kanë penguar të largohen me një automjet, të cilin e kishin thirrur ndërkohë. Personat e privuar janë ndaluar në stacionin policor të Tetovë për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit.